Sa ja vlen bara qerane, thënë shumë sincerisht. Shumë sepse, ja vlen, ë? Po, absolutisht, po unë knaqem kur shoh veten me forma kështu, për shkak. Okej, pra ti thua knajsia personale është e para. Po, është e para. E dyta, Ermal, unë kam qenë personi. Të keqë si e tregon, ma thuaj. E dyta është vdiqa. E dyta, Ermal, dua po. Jo, e dyta është unë kam qenë personi më pavite në botë që mund të ekzistonte. Po? Dhe palestra, fal palestrës ushtrimit. Të rrit dhe shumë konfidencë. Pra, është e gjitha në çështje në raport ti me veten në pasyrë. Po, them se karakteri ka të bëjë më tepër në raportin me një mashkull, sepse, okay, dikush që ty të vjen gjithmonë nga pas, nuk të vjen nga pas vetëm për të pasmet e tua, se nuk do të shofi gjithmonë kështu, por do të shikojë në sy dhe donte të njohë më tepër kush je ti.